moda stili dhe spektakli kanë shoqëruar mbrëmjen e qindra pushuesve dhe vizitorëve të qytetit të Lezhës. Stilistët e rinj kanë prezantuar koleksionet e tyre verore, ndërsa kanë tërhequr edhe vëmendjen e pushuesve. Stilimet e reja janë ndjekur edhe nga drejtori i përgjithshëm për Europën i Euromond School Antoni Danone. Sipas tij, këto vajza kanë dëshirën dhe kapacitetin për të qenë pjesë mod. Ma, dunque, gli stilisti oggi non bisogna guardare solo gli stilisti. Të them të vërtetën, un kam konstatuar vajzat e mrekullueshme në Lezhë, mjaft inteligjente, e në këtë mënyrë mund të bëjnë qendra e Shqipërisë në drejtim të modës. Të realizosh evenimente të këtij formati është e vështirë, por stilistja Lorena Malshi mendon se pas prezantimit të këtyre veshjeve vjen edhe lehtësimi. Ajo mendon se artmi atyre duket që në fillim. Për të realizuar diçka të bukur, aq më tepër kur stilistet, domethënë nxënësit që janë pranishme për këtë mbrëmje, është pak më lehtë sepse ndihesh më çlodhur kur e mendon se çfarë do të nxjerrësh në këtë spektakël. Kështu që ju e pat vetë, është një mbrëmje spektakolare. Unë ndihem shumë e lumtur kur shoh që nxënësit e mia kanë realizuar diçka të mrekullueshme. Aktiviteti organizuar mbrëmjen e kaluar ka gjallëruar edhe më shumë jetën e natës në plazhin e Shëngjinit, duke tërhequr vëmendjen e qindrave turistëve dhe pushuesve që kanë zgjedhur këtë zonë për të kaluar pushimet e tyre verore.